Tani kemi në linë drejt për drejt në Skype, eksperten ekonomisë pedagoge Romina Radonshiqi për diskutuar më gjërësisht në lidhje me këtë njoftim të bërë ditë në djeshme nga ministrat në mbledhjen e qeverisë. Zonja Radonshiqi, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, knejsi. Atëherë, bonusi i fund vitit për pensionistët do të shpërndahet në javën e 2 dhjetorit. Për ta nisur bisedën në këndvështrimin tuaj, do ndikoj në konsum ky fond në vlerën rreth 100 milion eurove, edhe për faktin që jemi në mbyllje të vitit. Ndoshta fakti që, domethënë, ky bonus do të shpërndahet në javën e dytë, është dhe shumë ekspertë ekonomie kanë thënë që nëse shpërndahet në javën e parë, atëherë pensionistët nuk është se do të kenë një fest, le themi, nuk është se do rrisin fuqinë blerjes së tyre, sidomos në prag festash, se siç e dim, pra kemi dy festa që për shqiptarët janë të rëndësishme dhe normalisht për shqiptarët për këto dy festa shpenzojnë para, madje edhe rivitalcat rriten për këto dy festa dhe ndaj një nga elementët që ne shpeshherë themi që do të nënçmohet akoma më tepër euro në muajin dhjetor është për shkak se familjarët, pra fëmijët kryesisht, dërgojnë para për prindit e tyre në prag festash. Ndoshta qeveria ka bërë një zgjedhje racionale deri diku, që është shpërndarja e këtij bonusit në sasinë që ai do t'i japi, që patjetër që është 2 fish dhe 3 fish më lart se sa vitet e kaluara, është për zgjedhjet që të bëhet dhe javën e dytë. Kur po them javën e dytë, ajo mund të ndoshta edhe me dëshirë të vetë pensioniste, mund të lihet që të merret edhe në javën e tretë, apo ndoshta edhe në mesin e javës së tretë, me qëllim që të kenë para për të festuar dy festat e rëndësishme për shqiptarët. Patjetër që do të rritet fuqia blerëse, pensionistët ndoshta edhe nuk, edhe pse është një sasi parash e ulët në fakt, por nëse krahasojmë me vitin e kaluar, bonusi është shumë herë më i lartë, por çmimet përsëri kemi në të njëjtën, po themi në të njëjtin nivel, edhe pse kemi një inflacion diku te 1.9%, që por ama ne dim shumë mirë që në buxhetin e familjeve ky inflacion nuk është se ka ndikuar shumë, sepse shumë madje edhe individ me tavola mesatare nuk e kanë ndier uljen e këtyre çmimeve, duke qenë se për produkte të bazë, sidomos për disa produkte që janë në tavolinat tona, çmimi i tyre nuk ka lëvizur. Kështu që përsëri nuk mund të themi që nuk do të kemi remitanca nga emigrantët, pasi është e pamjaftueshme ky bonus për të kaluar muajin dhjetor, që në muajin dhjetor mendoj që do të rriten më tepër çmimet dhe nga një anë ky bonus do ndikojë në rritjen e fuqisë blerëse, por nga ana tjetër do të ndikojë në tërësi muajin dhjetor në rritjen e çmimeve dhe të mirave që në çdo vend të Evropës apo të botës, muaji dhjetor shënon ulje të çmimeve për shkak të festave, ndërkohë që në Shqipëri ndodh krejt e kundërta, muaji dhjetor është muaji i abuzimeve të çmimeve. Po. Ndërkohë, sikur se tha edhe ministri dje kur u pyet nga gazetarët, bonusi i dytë ai i pranverës do të përcaktohet në varësi të shtesës në të ardhura që do të rezultojnë për gjatë 2024-s. Duke i marrë të dy bonuset, sepse edhe ai i pranverës synohet të kthehet në një normalitet, në një traditë nga ana e qeverisë, në këndvështrimin tuaj është qasja e dur apo këto para të shpërndajnë në secilin muaj të marrjes të pensionit? Së pari, shohim një tendencë që kemi një lloj lëvizje nga ana e qeverisë. Pra, disa mini politika sociale që tregon që edhe qeveria e din që pensionistët janë ato cilët janë një grup vulnerabël me të ardhura tepër të ulta, ai grupi që rrit varfërinë në vend dhe patjetër nëse flasim më pas për nivelin e bonusave që është pra një i dhjetorit dhe tjetra e pranverës, edhe të bashkuara bashkë mund të të krijojë ndonjë mirëqenie për pensionistët, qoftë edhe në muajin që i jepet. Edhe pse jepet në një muaj, për shembull, në muajin dhjetor nuk është se një pensionist do të ketë një nivel mirëqenie tepër të lartë. Do të ketë një nivel sasi e blerjes të produkteve disi më të lartë, por pra do të rrisë diku deri diku fuqinë blerëse pensionistit, por nuk do të krijojë kjo rritja e fuqisë blerëse në mënyrë minimale, patjetër nuk do të krijojë një mirëqenie të pensionistit. Pra nuk është se ka zgjidhur qeveria, kjo është një dhuratë, nuk është se ka zgjidhur qeveria problemin dhe ndengun që ekziston midis nivelit të pensioneve dhe nivelit të kostove të jetesës që ka pensionisti. Tani, a do të ishte më mirë që
këto dy bonuset bashkuara të pjestoheshin për 12 muaj dhe të jepeshin, le të themi, të injektoheshin çdo muaj, unë mendoj që do të ishte më mirë, sepse dhe nëse referohemi të gjithë, le të themi, shkencës së financave të familjes apo personale, do të ishte më mirë që të ardhurat jenë të rregullta, që do të thotë që kjo shtesa të jetë në çdo muaj, me qëllim që dhe mirë menaxhimi dhe vetë pensionistët ta ketë qartë sa para ka dhe më pas se si do t'i alokojë këto para, pra sepse do të krijohet një mirë menaxhim, që kjo mirë menaxhimi ndoshta do të ndikonte minimalisht, po shumë minimalisht, ama tek buxheti i pensionistëve shqiptar, por nga ana tjetër, në momentin që hipet një pagesë, madje edhe nëse një individ i cili ka të ardhurat mbi mesatare, për të ardhurat i ka të parregullta, marrim rastin e një arkitekti apo një profesionisti të lirë, i cili të ardhurat ne dimë shumë mirë, një profesionist i lirë, të ardhurat i ka të parregullta, pra nuk ka të ardhurat mujore fikse. Nuk është njësoj si një individ i cili punon në një institucion, varet siguria e kërkesës. Po, patjetër që varet nga niveli i kërkesës për atë produkt apo atë shërbim për këtë profesionistin e lirë. Dhe ky profesionist i lirë, në momentin që ka, le të themi, të ardhurat pa rregullta, duhet të krijojë mirë menaxhim të mirë, sepse mund të ndodhë që një muaj të bëjë jetë shumë të mirë dhe mund të shpenzoj shumë, por nga muajin tjetër mund të jetë nën kufirin e varfërisë. Kur them për një person që ka, le të themi, është me të ardhurat mbi mesatare, po për një pensionist i cili jepet në një moment një sasi parash, pa tjetër që kjo sasi e parash, pensionisti ka shumë, le të themi, gape, ka shumë hapsira për të mbyllur, ka shumë probleme për të mbyllur, dhe nuk ka sasi ta menaxhoj, ti menaxhoj financat e veta për të krijuar një qendër. Zonja Dronshiqi, disa profesorë ekonomie në Britani ose në Shtetet e Bashkuara, nuk jam shumë i sigurt, po studiojnë një mënyrë më drejt për drejt të kontributeve që të rinjt japin për pensionet e të moshuarve. Dhe e gjithë ideja është shumë e thjeshtë. Fëmijët japin pensionin drejt për zdrejti prindërve të tyre. Në një këndvështrim të thjeshtë, është një metode mirë pa ju futur në shumë analiza? Nëse do na gjejnë fëmijët, në fakt, ndoshta edhe pensionistët do thonë pse duhet më mbajnë mua fëmijët, sepse unë ti shtetit i kam dhënë kaq vite kontribute etj etj. Po mbesoni që de facto, çdo fëmijë kontribon, pra për gjithë ato pensionistë që kanë fëmijë, në një formë apo në një tjetër. Nëse nuk kontribon në aspektin financiar, është për kujdesja e shumë gjëra tjera. Pra, de facto ne e kemi atë, de jure nuk e kemi. Çfarë na mungon vetëm ta bëjmë de jure? Por çështja është, ndoshta kështu qeveria mund të uli përgjithësisht drejt skemës pensioneve? Kjo është pyetja e madhe. Do të ishte mirë që të bëj de jure, sepse de facto e kemi, por problemi më i madh është që më pas qeveria do thotë ju takon ju ta timbani prindit tuaj, sepse edhe prindit e juaj ju rritën, ju mbajtën, pra kanë pas një detyrim moral dhe në një farmase dhe ligjor për të kujdesur deri në moshën majorene. Dhe në momentin që le të themi prindi arrin një moshë që është jashtë forcës së tregut punës, pra është nuk është më forcë punëtore, atëherë ju takon ju fëmijë të kontriboni për miqënien e prindërve. Po shteti. Po shteti. Po shteti shtetit. Po këto prindër që kanë kontribuar, pra pensionistët që kanë kontribuar mbi 35 vite për pensionistët e natë kohë. Po brezhnë më parshëm. Ato, çfarë niveli pensioni do të marrin, pra të më parshëm, çfarë niveli do të marrin, sepse skema pensionet do të thotë që kur ti kontribon në momentin që je pjesë e tregut punës, në momentin që ti del jashtë tregut punës, atëherë të kontribojnë të tjerët për të dhënë ti një pension. Pra, duket sikur ti do marrësh përsëri kthimin e kontributeve që ke dhënë. Pra, nga ana psikologjike, ne mund të themi ose po ta shohim në realitet, vërtet kjo që ka propozuar Londra, pra disa universitete të Londrës. Profesorët bëjnë një studim për kërkimet tyre. Po, bëhet në Shqipëri dhe po thjesht në gjithë botën, sidomos aty ku ka emigrantë që janë remitanca, se duket sikur vetëm Shqipëria mbahet me remitanca, jo dhe Italia. Ne italianë që emigrojnë në vende më të zhvilluara si Italia, rasti Anglisë apo ndoshta dhe Amerika, kontribuojnë me remitanca për familjarët e tyre, kryesisht për pensionistët. Por unë mendoj që duke vendosur këtë sistem, nëse do të vendose një sistem i tillë, atëherë ndoshta roli i qeverisë do të ishte disi më i zbet dhe qeveria do të kishte një arsye më shumë për të rrezikuar. Edhe një pyetje të fundit në lidhje me reformën e pensioneve që është duke u hartuar, një dokument sipas deklaratave të bëra deri më tani, do të kemi në fund të 2024-s. Ka pasur gjithashtu detaje deklarata
raportime në komisionet kuvendore dhe një ndërtohet se mosha e daljes në pension nuk do të rritet më tej sikur se parashikoi. Madje në skenarin më të mirë mund të ketë edhe një ulje të moshës së daljes në pension. Në këndvështrimin tuaj, çfarë duhet marrë më tepër parasysh reforma e re e pensioneve? Në fakt, kjo është një vendim i drejtë, duke qenë se nëse rrisim moshën, kemi vendet e bashkimit evropian dhe nuk ka një rritje në pamshirësi çfarë ndodh në Francë, pra kur fol për rritjen e moshës pensionave jo më në Shqipëri. Unë mendoj që plaka kryesore është e tregu punës. Së pari duhet të ndalojmë emigrimin. Emigrojnë jo vetëm të rinj, që janë forcë vitale punës dhe përkasin të ardhmes në tregun e punës, po emigrojnë dhe profesionistë. Ato të cilët nëse do të krijonin, le të themi bizneset e tyre të vogla dhe do të hipin shërbimin në Shqipëri, do të gjeneronin të ardhurë jo vetëm për skemën e pensioneve, por dhe për për të ardhurë për shtetin. Ndoshta me tatim fitime, tatim thjeshtuar fitimit e tjerë tjerë. Kështu që duhet problemi kryesor është tregu punës, duhet një reformim i tregut punës, duhet politikat të nxisin tregun e punës, duhet politika që krijojnë vende pune për bizneset, politika lehtësuese për biznesin. Se vërtet kemi një politikë fiskale favorizuese deri diku, por më besoni që aq shumë kriza sa ka kaluar biznesin në Shqipëri mirë që mbijetuar. Sepse ne jemi një vend i cili nuk kemi likuiditete të mëdha, nuk kemi një vend që kemi një treg aq të madh, sepse për sa kohë ne na vijnë produktet e importit në Shqipëri me çmime më të ulta, ç'mund të themi ne për prodhimin e vendos. Që do thotë duhet ndihmohet dhe policia, duhet ndihmohet dhe prodhimi i vendos me qëllim që të nxitet ekonomia së brendshme, jo së jashtme. Zoja Donshiqi, faleminderit për këtë lidhje drejt për drejt në studion e televizionit Skan.